mandonte së kësë. Po duke të negociume, me qenë se ai po shkon në një mision. Një sqarim ja ko bërë së publikut, në zëtë një mejaj, me të regu se në Norvegji, a gutë zënë ministri mbrojtje si Norvegjis, se ka qenë ushtori thjesht atje në Norvegji, me kërcenu në këtë formë komandantin e ushtrisë norvegjeze. Çka vrejon që nuk është mirë që ka ndodhë. Në momentin kur larguat nga detyra komandanti i ushtrisë, është dasht ne postim në Facebook, ose në ku do që preferan presidentja, kryeministri, me bo për arsye që është largu ne komandant disa vjeqar i ushtrisë Kosovës. Nuk mundet presidentja, mas largimit të Romës, mas me thonë asë një fjallë. Edhe kjo përmenimin tëmë për bënë skandal. Roma ka qenë pitit e presidentja ku është ndru. Nëse mune të regjia fotot e presidences, për ka qenë i pranishëm. Jo, nuk pat arsye të thella. Por mënej që komë, vishta përfundaj, dëni. Vishta përfundaj. Por mënej që është dosht arsye ma të thellume me dhonë se nuk është lajmë shumë i thjesht largimi i komandantit të shtrisë. Në ndë, qka unë besaj, një skandal i tilë, pas futjes në konflikt të mejhajt me ambasadën amerikane për nxirosin e veturav, këta normalisht që e kanë ditë që kjo mbëllohet vetëm me emrimin e dikujt të familjes Jashari. Dhe përdërimi i antarëve të familjes Jashari për me mbëllu skandalet të ministrave qeverisë Kosovës, për mu nuk është fakti mirë. Unë menej që antarët e familjes Jashari duhet me respektu me ndërru ma shumë, ju për me përmirësu imazhin e një qeverie të caktuar, jo si ku në rastin e zgjedhjeve lokale në Skënderaj, kur vetë vendosë e thështë e nuk kem kandidat, sepse respektojmë familjen Jashari, kur para 4 viteve, ku nuk besën, dhe me kemi Jasharin, kishte kandidat, nuk mundet të tankuhen, kur i ka pun të pëckë, gjitho koalicion qeveresës në përmenë Murat Jasharin, si kandidat për president, dhe në fund me vendosë për Vjosa Osmanin, dhe nuk mundet një skandal, mrena ushtëris, me përmirësu me emrimin e bashkimi Jasharit. Dhe kjo shumë normalit që tash nga kemi me po vendime të kurtit që ja përmirësojnë i mozhin pas debokit në zgjedhjet lokale. Pra të zëtë Jasharin kryet të forcës sigurisë, ka qenë i pranishëm edhe Ramon Roma, pra i cili pastaj... Bashkur farë drome së përshjet, mirën ma dini të që me kanë caktu... Normal institucional, e kanë caktu në një pozit në të atësi... Se drome kështu vetura që... Se është normal, a bërë me shpikur që se normal... Normal është...